Të nderuar dëgjues, mirëmbrëma, po japim ditarin. Programi i sotëm është i fundit për këtë vit dhe kësaj radhe nuk përmban si rëndom lajme e informacione tjera për ngjarjet nga vendi dhe bota. Në këtë program në të vërtet ju sillim një bisedë rasti me dy mysafir shqiptar, të cilët jetojnë dhe punojnë në Paris. Janë Gresa Kadare, njëra nga vajzat e shkrimtarit ton të madh Ismail Kadare, dhe Risto Siliqi, njëri nga pasasit e familjes së njohur patriotike Siliqi. Cilët janë këta në të vërtet, do të dëgjonin nga prezentimi që bën ata vetë në fillim. Unë kam kryer studimet në Fakultetin e Shkencave të Natyrës në Tiranë, në degën biokimi gjenetik, dhe mbasi mbarova studimet universitare, erdha në Francë për studimet pas universitare, do më thëmë bëra një DUA, diplom dhe ty dhe profundi, dhe vazhdova me një tez doktorature në të njëtën fush në biologi molekulare. Të shti unë punoj si kërkuse e shkencore pranë në institucionit francez kërkimor që quhet Collège de France, dhe një kosisht jam dhe pedagoge në Universitetin Paris 6 të Parisit, në degët genetik biologi molekulare gjithë. Gresa e filloi që nga studimet, unë mund të them do ta filloj nga puna që kam bërë në Shqipëri para se të vinë në Francë. Unë kam punuar në sektorin shkencor të ndërmarrjes së gjofizikës në Fier, ku kam punuar si specialist në sismik. Dhe me një herë mbas rënjës së komunizmit, më dha mundësia të bëja doktoratën në Francë. Dhe vazhdova doktoratën në sismik, në gjofizik, pra në Francë, në Strasburg, dhe me që me mbarimin e doktoraturës, tashti punoj në një ndërmarje gjofizike, ndërkombëtare, e cila është e vendosur në Francë, në Shtetet e Bashkuara, në Angli, në Norvegji, në vendet në të cilat ka sektor të zhvilluar të naftës, dhe aty punoj dhe unë në sektorin shkencor si kërkues, në teknikat e reja të sismikës për bërjen e prospekteve të sismikës të nëntokës. Pas këti prezentimi të shkurtër, fillojmë bisedën. Nga Parisi në Stokholm keni ardhë për të pritur vitin e ri. Çka ka të veçantë në Stokholm për dallim nga Parisi që këtë fest e bënë në kryqëtetin e Suedis? Unë vi nga një vënd mesdetar, Buzdetit, dhe gjithë një më ka tërhequr atmosfera një qyteti verjor si Stokholmi, nga leximet e feministe të adoleshencës, nga filmat që kam parë, dhe kryesisht atmosfera e krishtlindjeve në Stokholm, më ka ngelur në mend si një festim i jashtëzakonshëm, duke parë dhe filmin e Bergmanit, Fanny dhe Alexander. Dhe kam dashur gjithnjë ta përjetoj edhe unë diçka të tillë për festat e fundit vitit. Eksaktësisht për të njëjtat përshkrime që sapo bëri dhe Gresa, dhe unë isha shumë entuziazmuar kur na u dha vjet mundësia për të ardhur për herë të parë për të kaluar pushimet në Stokholm. Dhe këtë kënaqësi donin ta ndanim dhe me vajzën tonë të vogël, 4 vjeç, të Rontinën, e cila mund të themi që e pa borën për herë të parë vjet në Stokholm. Që të dy pra punonin në institucione të larta kërkimore e shkencore. Çka do thotë kjo për ju? Për mua është një nder jashtëzakonshëm që punoj në Collège de France, që është një institut të dëgjuar në të gjithë botën, dhe që ka specialist jo vetëm për shkencat eksakte, po dhe për letërsinë, për lingvistikën, për një sër fushash të tjerë. Atje vinë dhe japin ligjërata shkencëtarë të shquar dhe filozof, të huaj francez, Umberto Eco, Pierre Bourdieu, Claude Agege, etj. Dhe është një ëndër e ime e vjetra që të punoja në këtë në majat e shkencës kërkimore. Unë punoj në shkencë, domethënë fundamentale për të njohur problemin, jo direkt për të aplikuar problemin. Kolegët e mi që punojnë në mjekësi apo në bujqësi, shfrytëzojnë zbulimet tona për të aplikuar më direkt. Pra, duke që në kështu jeni në kontakt të drejt për drejt me informacionet më të reja të fushës tuaj, cilat janë mundësit që të njëjtat të përcillni në Shqipëri? Informacionet ka mundësit të pakufizuar që të përcillen në Shqipëri. Ajo që është e vështirë aktualisht në Shqipëri është që të zhvillohen, të realizohen eksperimentet që duan një sofistikim shumë të lartë të teknikave, të mjeteve të përdorura, të aparaturave. Prandaj aktualisht është vështirë për mua që të vazhdoj profesionin tim prej kërkuese në Shqipëri. Nga ana tjetër, një dëshirë imja që besoj se do bëhet realitet do ishte në fushën e mësimdhënies, unë të kisha mundësi
Ma anë të një marveshje të dy anshme me disë Francës dhe Universitetet e Shqiptarë Fuskutu Prishtinën Tiranën, unë të shkoj atje të jepja një cikë leksionesh në mënyrë të përvitshme, do të realizoja me shumë dëshirë një diçka të tillë. Në megjithëse Gresa tha që kishte dëshirë dhe punonte në shkencën fundamentale, unë punoj pikërisht për atë që është plotësuese në shkencën e aplikuar. Do me thënë, ku në sektorin e naftës, ku ne mundohemi të vëmë në jetë të gjitha teknikat të cilat zbulohen nga anë fundamentale, por ve në praktikë. Unë këtë gjë e kam filluar, si që thashtë dhe përpara, edhe në Shqipërinë, me atë teknologji të varfër që kishte Shqipëria, por mund të themi që djemë të vajzat që punonin, kishin kapacitetet e larta, dhe ato fatmirësisht po i tregojnë këto që i kanë, sepse sot punojnë dhe ndërmarrin time, ne jemi 4 shqiptarë, jo të gjithë punojmë në Francë, një pjesë punojnë në degët e ndërmarrës që është në Amerikë dhe në Kanada. Do me thënë që ne po ato djemë jemi, ato që punuam në Shqipëri, që po punojmë këtu, kështu që për këtë arsye mund të themi që problemi kryesisht në Shqipëri është teknologjia. Në rast se do të ketë investime të mjaftueshme dhe teknologji të mjaftueshme, ne do të punonim me dëshirë në Shqipëri. Aktualisht mua më është dhënë mundësia të marr kontakte me institucionet e naftës në Shqipëri, sepse ato kanë qenë të interesuar të hyjnë në kontakte me ndërmarrjen tonë dhe mund të themi që nga njërat e janë habitur kur kanë ardhur për të takuar një institucion francez dhe kanë takuar shqiptar, sepse ndërmarrja jonë për t'i bërë qefin i paraqitë shqiptar, po fatkeqësisht nga njëherë shqiptarëve i preferojnë më mirë të takojnë të huaj se shqiptar. Integrimi në një shoqëri të re jashtë atdheut obligon në mas të dukshme të bësh një jetë pak a shumë transnacionale, si duket kjo në rastin tuaj? Kur merresh me shkencë, që padyshim do shfrytëzosh të gjithë punimet dhe arritjet e kolegëve të tu, ata janë në të katër anët e botës. Kështu që ne kemi vazhdimisht rastin të paraqitemi në kongrese të ndryshme, të mbajmë kontesa mbi avancimin e rezultateve tona dhe të mbajmë një kontakt të vazhdueshëm me atë që bën laboratori fqinj apo ç'është më vështirë laboratori konkurent, sepse gjithë puna është kush do ta publikoj, kush do ta nxjerrë i parë atë zbulim që është. Ajo që më vjen keq më gjithnjë që paraqitëm në këto kongrese, duke pasur në krahëror bagjën Gresa Kadare, Instituti Francez, duke sikur unë vi nga Franca, gjë që është e vërtetë. Dhe nga ana tjetër, unë në fakt përpiqem të them gjithnjë që unë jam shqiptare dhe që në fakt jam një eksplant i Shqipërisë, por që për kushtet e caktuara punoj në Francë. Gresa e tha shumë mirë, në fakt duke punuar në sektorin shkencor, ne jemi deja në një sektor transnacional. Por edhe unë kam ndjerë gjithmonë këtë shqetësim që në bagjën kemi të shënuar Risos Iliqi Francë, por me njëherë e tregojmë komësin tonë edhe ç'është vërteta kjo nuk krijon absolutisht asnjë problem, sepse në për kongrese internacionale nuk ka kuptim nga vjen të gjithë janë të huaj, si mund të themi. Dhe kjo është shumë pozitive. Përveç të kontekstit ndërnacional, është gjithmonë dhe konteksti dy nacional, sepse në fund të fundit ne jetojmë në Francë dhe jemi edhe shqiptarë. Kështu që ka dhe këtë përbërës tjetër kjo pyetje që bët ju, që nuk është vetëm transnacional në kuptimin internacional, por edhe një farmase me dy vende, në një vend ku banojmë, në një vend ku kemi lindur, edhe në një farmase na duket sikur jetojmë, sepse kthehemi në mënyrë të rregullt, edhe mund të them në mënyrë anekdotike që i vetmi investim që kam bërë në jetën time është një apartament që kam blerë në Tiranë, pavarësisht se jetoj në Paris. Viteve të fundit në Kosovë u zhvilluan ngjarje të mëdha e tragjike, e që nga mesi vitit 1999, ato u kurorëzuan me çlirimin e saj prej pushtimit serb. Si keni përjetuar në vërtet gjitha këto? Unë personalisht e kam përjetuar me një tronditje shumë të thellë luftën në Kosovë, e tashti më merret fryma nga emocioni kur kujtoj ato kohë të rënda. E kuptoj se prekeni shumë kur përkujtoni ato ngjarje, do të mund të vazhdoni ju, Risto? Gresa ka të drejtë dhe unë mund t'ju them se ka qenë një periudhë shumë e vështirë, sepse ne e vetmja gjë që kishim ishte ekrani televizorit dhe është shumë vështirë ku nga një ekran kaq i vogël vin lajme kaq tragjike dhe kaq të mëdha.
dhe do dësh, donim të bënim se s'bën diçka, ndaj me njëherë u bashkuam me plot nisma që ekzistonin në Paris për të marrë pjesë në për mitingje dhe manifestime, biles shpesh edhe kundër manifestime, për arsye sepse në Paris njëkohësisht ka dhe një komunitet serb i cili është prej kohësh që jeton atje, dhe edhe ato kanë, si të thuash, në thonjza dhe ato të vërtetat e tyre, dhe ne u munduam që debati në përgjithësi në Francë mos të zhvillohet midis dy të vërtetave. Nuk ka dy të vërteta, ka një tragjedi që po ndodh, një regjim i cili po shtyp dhe po vret njerëz të pafajshëm, dhe nuk ka të vërtet historike që të mund ta justifikojë një gjë të tillë. Dhe këtë gjë u munduam ta përcjellim në përmitingjet tona, se ne nuk, ky nuk është një konflikt tribal midis dy popujve që janë njëri marka X e tjetri dhe të dy kanë koncepte mbi historinë, por është një konflikt tipik fashist kolonial ku ka një vend, një qeveri e cila shtyp në fund të fundit ato që ajo quante banorët e vet. Dhe tani që kemi një realitet kreti të rëfare në Kosovë, keni vizituar Kosovë ndonjëherë deri tani? Unë isha me njëherë në Kosovë mbas qlirimit, në nëntor të 99-ës. Për mua Kosova ishte për vitesh një vend ku nuk mund të arrije kur, kisha dëgjuar shumë në Shqipëri, po mbas hapjes së Shqipërisë u mbyll përfundimisht hyrja në Kosovë, kështu që për mua ngeli vendi ku nuk mund të arrije dhe kur vazhdimisht vinin histori të tmerrshme. Domethënë në një dëshirë të jashtëzakonshme, bëra çmos që më një herë mbas qlirimit të shkoja të zbuloja këtë Kosovë kaq për cilën kishim dëgjuar kaq shumë. Edhe ishte një udhtim që megjithëse zgjati pak një javë, më la mbresa të jashtëzakonshme. Domethënë ishte një eksperiencë njerëzore që unë kurse si nuk më kisha marrë mendje të ishte aq e thellë, aq e fuqishme. Unë atje takova për sa afërmi miq dhe shok me të cilët kishim vetëm korrespondencë ose për cilët kisha dëgjuar kaq e kaq kohë. U takova me njerëz që kishte 20 vjet që nuk i kisha parë, që para 81-shit, të cilët vinën në Tiranë atko. Me një fjalë ka qenë një gjë e jashtëzakonshme. Edhe mund të prekje me dorë atë emocion që t'jep ndjenja e lirisë. Aty e kuptoja se ndoshta shumë gjëra materiale në jetën e njeriu kanë një rëndësi krejtësisht relative, qoftë drita, korrenti, apo fundi fundit dhe ushqimi, apo ngrohja, etj. Etj. Fitimi i lirisë është diçka sublime, e cila s'mund të krahasohet. Kosova ishte në gjendje shumë të vështirë në 99-ën. Megjithatë, te njerëzit ndjehej një dehje krejtësisht absolute nga liria e fituar. Dhe ata e thoshin vetë që s'ka gjë se po na pritet rryma, ngrohja etj etj. Unë në fund jemi të lirë dhe kjo gjë ndjehej. Kishte një eufori të prekshme, të dritshme nëpër rrugë, nëpër baret e natës, nëpër gjithë vendet ku kemi shkuar, qoftë në Drenicën e Shkataruar, ishte shumë prekës se takimi jonë me familjen Jashari. Për mua ajo javë kaluar në Kosovë është një eksperiencë që të doja ta përsërisja përsëri. Bëra përpjekje të shkoja këtë vit në zgjedhjet e përgjithshme si vëzhgues nga ana OSBE-s. Nuk e di për çfarë arsye kandidatura ime nuk fitoi dhe më dha të kuptoj prej miqëve të mi francezë të ministrisë që ndoshta emri im ka dare krijonte një farë vështirësie, u quajta ndoshta si njëri që nuk kisha një panshmëri zvicerane në këtë pikë. Unë mund të them që isha jashtëzakonisht shumë xhelos kur Gresa u nis. Siç u thash pak përpara, kemi një vajzë të vogël, kështu që unë bajta vajzën në shtëpi dhe lejova Gresën të realizonte dëshirën e saj për të shkuar në Kosovë, por flisnim vazhdimisht dhe Gresa më ka treguar me imtësi kaq shumë gjëra sa që mua gati më duket se ku kam qenë. Dhe me zi që presin që edhe një herë ta realizojmë dhe të nisemi të dy, ta shti në një Kosovë që është e lirë dhe që shpresojmë që së shpeti do jetë dhe me institucionet e saj, do më thënë një vend i vërtet, një Kosovë ashtu si që ka nëndëruar të gjithë Kosovarët. Ja, kështu pra programit tonë po i vije fundi, ju faleminderit që ishit mysafir të ditarit dhe gëzuar festa e vitit të ri. Faleminderit dhe gëzuar vitin e ri të gjithë. Ishin Gresa Kadare dhe Risto Siliqi, këtu ndahemi së bashku të dashur dëgjus dhe të gjithë dëgjusve ju urojmë gëzuar festën e vitit të ri.